at Arseni, prift i burgosur dhe at shpirtëror. Libër i përkthyer nga Evis Gjorgja Papa, botim i kishës ortodokse autoqefale të Shqipëris, Tiran 2002. Pjesa e parë, kampi. Takimi me majorin. Mbikëqyrësi kishte filluar të ndalonte shpesh në baraka dhe grica i përvoglësira, ndërsa i gjente atë Arsenin duke pastruar. Atë ditë ishte gërzuar shumë, madje i qelloi atij në fytyrë, u betua duke thënë fjalë të ndyra dhe u përpoq ta friksonte. Po atë mbrëmje, atë Arsenit i komunikuan se kishte takim me majorin. Të gjithë e dinin se të të thërisnin për takim natën ishte një shenjë e keqe. Qarkullonin fjalë se majori i ri ishte caktuar gjithashtu drejtori sektorit special. Kjo shkaktoi një frikë të madhe tek të gjithë të burgosurit. Të të thërisnin në sektorin special nuk ishte as pak gjë e mirë. Zakonisht donte të thoshte se oficerët e kampit do të bënin të pranoje diçka ose të bindnin të beheshe bashkëpuntor sekret, një lloj spioni brendshëm. Nëse nuk pranoje, të rihnin egërsisht, por edhe gjatë një seance pyetjesh nuk shpëtoje pa u rrahur. Vetëm atëherë, kur të thërisnin për të komunikuar zgjatjen e dënimit, ata tregoheshin të mirë, nuk të rihnin. Të burgosurit i trembeshin shumë sektorit special. Rreth 25 vet punonin aty. Shumë prej tyre pinin rëndshëm. Ata ishin specialist për të marrë në pyetje dhe për të të rrahur. Ti do të pranosh gjithçka, të thonin. At Arseni u takua me një lejtnant të ri. Procedura filloi si zakonisht. Emri babait, mbiemri, akuza, dhe paharuar të bërtiturat, ne dim gjithçka. Pasonin kërcënimet, dhe më pas do të dëgjoje. Tani prano që ke bërë propagandën në kamp. At Arseni ju përgjigj të gjitha pyetjeve si zakonisht, dhe filloi të lutej. Togeri ju betua. I ratë të rëzës me grusht, e kërsënoj, pastaj u ngrit duke them. Do të të shpije tek majori, atëherë ke për të folur. Dhe duke mallkuar, doli. Kur u kthye pas një 10 minutash, e çoi at Arsenin tek majori,
që ishte drejtori sektorit special. Atë Arseni, duke ditur rregullat e kampit, e kuptoi se do ta kishte punën pisk. Na lër vetëm, tha majori duke nxjerrë dosjen e atë Arsenit. Togeri u largua, ndërsa majori u ngrit, mbylli mirë derën, u kthye tek tryeza e tij, u ul dhe filloi të lexonte. Atë Arseni lutej gjatë gjithë kohës: Zot, më shirom mua mëkatarin. Pasi kishte parë se të shkruhej në dosje me zë të qartë dhe të butë, majori tha: Ulu Pjotër Andrejevic, unë të kam thirur këtu. Atë Arseni ul duke përsëritur me vete: Zot, më shirom, e vëtër besimin tim tek ty. Dhe mendoj, tani ka për të filluar. Majori pa përsëri dosjen e atë Arsenit, i hodhi një sy fotos së tij, zbërtheu cepin e xhaketës, nxori një cop letër dhe ja dha atë Arsenit duke thënë: Kjo është për ty, nga Vera Danilovna. Është gjallë dhe shëndoshe mirë. I dashur atë Arseni, mëshira e Perëndis është e pafundme. Ai të ka ruajtur gjallë. Mos ki frikë nga asgjë. Ki besim. Luta për ne mëkatarët. Perëndia e ka treguar mëshirën e tij për shumë prej nesh. Lutu për ne. Vera. Kjo letër e la atë Arsenin pa gojë. Vera ishte murgesh dhe një bi shumë e dashur shpirtërore e tij. Pa dyshim që letrën e kishte shkruar ajo. Shkrimi ishte i saj. Ishte i sigurt për këtë, sepse kishin bërë me fjalë se nëse do të kishin mundësi të shkruanin njëri tjetrit, do të shkruanin gabim fjalën lutu. Zot, faleminderit për dhuratën tënde. Faleminderit që mora vesh si janë bitë e mi. Të falenderoj për mëshirën tënde të madhe. Më pas, majori ja mori letrën nga duart dhe e dogji. Askush nuk po fliste. Kishte rënë heshtja. Atë Arseni ishte shtangur dhe shumë i prekur. Nuk po kuptonte se ç'po ndodhte. Majori nuk po fliste, sepse kuptoi se në zgjendje shoku ishte atë Arseni. Ndërsa shikonte atë Arsenin, pa një plak me mjekër të rallë, kokë të qethur, që mbante veshur një xhaketë pa mbuku të vjetër, dhe plot arna dhe me pantallona të grisura. Pasi kishte lexuar me kujdes dosjen e atë Arsenit, majori e dinte që çështja e tij ishte shumë serioze. Thank you.
familjen e ti, dikush kishte qenë shkencëtar. Ai vet ishte diplomuar në Universitetin e Moskës dhe ishte bërë i njohur në Bashkimin Sovjetik dhe jashtë tij si një historian i shkëlqyer arti. Ishte autori studimeve më të fundit të artit të lashtë dhe arkitekturës ruse, ndërsa tani ishte murg. Autoritetet kishin arrestuar atë Arsenin me shpresë se komuniteti madh i besimtarve do të shpërndahej, por nuk ishte ndodhur ashtu siç kishin shpresuar. Ky buri moshuar që tani qëndronte para tij, ashtu si atëherë kur jetonte i lirë, kishte ditur të lidhte besimin e thellë me një mendje preshkencëtari. Në librat e tij ai fliste për bukurinë atë dheut dhe i kërkonte lexuesve të tij ta donin atë. Tani majori vuri re se gjithçka kishte vdekur tek ai. Vdekja i qëndronte mbi krye. Vetëm për hir të gruas së tij që e donte shumë dhe me kërkesë të Vera Danilovnës, që kishte qenë një ndihmë e madhe për gruan dhe për vajzën e tij në të kaluarën, ai vendosi të merrte një hap kaq të rrezikshëm, duke i dhënë një letër një të burgosuri. Vera Danilovna ishte doktoresh dhe me kujdesin dhe përkushtimin e saj kishte mundur të shpëtonte jetët e disa personave shumë të afërt për majorin. Ishte shumë e rrezikshme që të kryente një veprim të tillë, sepse në kamp të gjithë ruanin njëri tjetrin, duke shpresuar të gjenin ndonjë sjellje të papërshtatshme dhe të njoftonin në administrat. Megjithatë, kishte edhe një arsye tjetër pse ai donte të kontaktonte me atë Arsenin. Ndoqët pjesë nga libri Atë Arseni, prift i burgosur dhe atë shpirtëror. Mirë dëgjofshim në emisionin e ardhshëm.